ta bërë më sovrane Kosovën, Kosova është me nësenuar se sa që ka qenë në fillim të aksioneve të qeveris në pjesën e verjut, ndërkohë që ne kemi përpjeket saj për të demonstruar që gjoja po bëhet pun dhe për të mbajtur të izoluar një kryetuar të lepo sa vici, ta shë me parimin dhe idejnë që Kosova do tjetë më sovrane edhe kjo është naturisht vetëm një përpjekje për të mbyllur sy qytetarëve të, të Kosovës dhe për të dëshmuar, për të bërë përpjekje për dëshmuar se po punohet në në shtrirje të sovranitetit në pjesën e veriut të Kosovës. Por zonja uh, Deliu ju e përmendët pra që ju referuat mund të themi më konkretisht përgjigjeve që janë publiku, kur e përmendët Milan Radojiçin, disa përgjigjeve që janë publikuar mes uh, shefës të grupit parlamentar të levizit të të vendosim e Moza Kusari Lilës edhe në kryetarit të listës Serbe Slav Kosimic. Pra, aty është dëgjuar jo vetëm uh, kjo pjese e veteranve, por janë dëgjuar edhe disa biseda besed, tjera, mund të themi, ku janë përmendur edhe disa nga bashkëpartia këtuaj. Ka qenë rasti orës Abelar Tahirit, gjithashtu edhe disa fjallë që jo të këndshme fare për të dëgjuar për Urani Smajlin. Uh, Ne kemi qenë të bindur që kjo qeveri e cila derisa ka ardhë në bushtet nuk kalën të zez ose nuk kalën gur pa hedhur në drejtim të atyre qytetarëve të Kosovës cilet kanë bërë përpike institucionet që qështrin uh, bashkëpunimin me përfasus uh, sërbërënda institucionave të Kosovës, me për t'i bërë pjesë e institucionëve të Republikës e Kosovës në mënyrë që uh, ata të integruan brenda institucionëve të Kosovës. Naturisht që gjuha e cila është përdorur ato që kemi dëgju u fundja, sepse ne e një pjesë të përgjimeve së kemi, kemi mund të flasim vetëm preja asaj që kemi dëgju, uh, tash kur tje ke gojen dhe gjatë gjithë kohë është deklaruar se kjo ardhur në pushtete nuk e bërë marveshje me listën sërbe, E në anën tjetër, ne dëgjojmë që marveshjet ose koordinimi bëhet për gjithë shka, madje duke shku dëri aty, uh, duke uh, përqeshur kolekt, politikan shqiptar, uh, veteranët, eksponent të partijës demokratike të Kosovës, e madje duke dëgju deklarata që partija demokratike e Kosovës pikrisht uh, nuk shuët për naj bashkëpunim të mirë me, me ata uh, eksponent të, të cilët janë të kërkuar nga shteti. Naturisht se logarit logarithën një mungën, i moza kusari Lila duhet të përgjigjet. Uh, dhe kërë ministri Albin Kurti duhet të ja përgjigje për këtë koordinimi cilë është bërë me lejen e ti, sepse uh, zonja kusari Lila përfatëson shefin e grupit parlamentar, nuk mund të ketë koordinim të saj pa të qeni informuar Krye Ministri Kurti dhe këtë kemi pa po adhe në përgjimet e fundit, në atë që kemi ka dëgjuar opinioni publik pra një qeveri që është antikomtare, një qeveri që ka izoluar Kosovën aspektin ndërkomtar, një qeveri që i ka larguar partnerët, një qeveri e cila është më shumë se kur e ndarë me shtetin o amë Shqiprin, një qeveri e cila për gjithë ditë prodhon skandalet pa në në Kosovë, një qeveri e cila ka bërë që shtetarët e mos e shojnë shpresën në Kosovë, asë një premë tim po se që kemi pa po në planin qeverisës së Albin Kurti sëtë nuk është nuk është përmbushur, janë, une, nëse mund t'i numrojnë është një urë, disa kilometrë që, e ka investuar kjo qeveri, uh, asë një distancim qoftë për politizimin e bordeve të ndërmarjeve publike, asë një distancim për ata që kanë qenë shkels të kushtetutës zikur e që Kryeministri ka quajtur si opozitar super kriminell, asë një distancim për aferat e panumërta korruptive të Martin Berishajt, i cili sot vazhdon pa asë një kokëqarje të ushtroj pozicion e ti si ambasador, kemi një drejtor të keku që sot në bëhat në paraburgim, asë një distancim për kundrazi, kemi përpjekje të kësaj qeverie, të eksponentve lar të lartë të levizjes vetë që uh, timbrojnë e të sulmojnë institucionet e drejtsisë, pikrisht për shkak të ushtrimit të dëtyrës e tyre, që që kanë ushtruar a dëtyrë dhe më herët. Në kohën e qeverisjeve para prake, ata kanë kryuar sandartë që sa po të vinë në pushtet, nuk do të shuën për asë një aferë korruptive e zyrtartë e qeverisë Albin Kurti do të mbahen mend për aferat më të mdha, po e sheni artë, skandalit që në ashtë të shpeshta, sot në isi opozit nuk dim se për shfar të reaguj më herë, me për para. Aqë shumë ka skandalit ditore, aqë shumë ka uh, afera me abuzimin me